Edhimse kjo punë ka qenë shumë e rëndë, voluminoze. Edhimse ka pas mundësi të gabohet. Edhimse ka mundësi edhe të përmisohet. Prandaj është një muaj afat. Këshilli qendror i verifikimit e kalon një muaj që të bëhen ankesa. Dhe kisha thënë që për të gjithë këto vlejnë, domethënë edhe luta dhe gjithë të tjerë mund të parashtrojnë ankesë dhe këshilli të merë, të verifikoj. Dhe me një mënyrë kisha shu zgjuarasin që të bëj apel të gjithë bashkë lutetarët e mi, të gjithë ushtarët e mi, që me qëtësim të i marrin këto lista, këto të dhëna, duku afruar se jemi bindu se dikujt ka mund të i bëhet e pa drejt, por me që është list inicuese dhe nuk është list përfundimtare, të shqyrtohen, të afrohen të dhëna, dëshmi dhe të përmirsohen aty ku ka pas mundësi të bëhen gabime.